Konsumatorët shqiptar dhe të huaj që kanë si destinacion Tiranën, çdo ditë më shumë kanë mundësinë që të fluturojnë me çmime më të lira përmes zgjerimit të gamës së linjave ajrore që operojnë aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza, si dhe marrëveshjeve me kompanitë low cost. Nëse vetëm pak vite më parë udhëtimet familjare, turistike apo të biznesit ishin thuajse të paprekshme për shkak të monopolit në tregun e fluturimeve, tashmë aeroporti i Tiranës që nga viti 2020, kur ka kaluar në pronësi të Kastrati Group, mundëson një treg tërësisht konkurent dhe ofron shërbim cilësor për pasagjerët. Së fundmi, kompania low cost Wizz Air ka shtuar tre destinacione të reja, të cilat të nisin të bëhen efektive nga data 4 korrik, duke filluar me Varshavën dhe më pas me Nuremberg e Lyon. Kam kënaqësinë të njoftoj zgjerimin e mëtejshëm të rjetit të Wizz Air në Shqipëri me futjen e avionit të 9 në bazën tonë në Tiranë. Me këtë njoftim ne poshtojmë tre destinacione të reja të rëndësishme, nga Tirana në Lyon të Francës, Nuremberg të Gjermanisë dhe Varshavë të Polonisë. Ne jemi të sigurt se tarifat ultra të ulta të Wizz Air dhe rjeti shkëlqyer linjave do ta bëjnë udhëtimin të përballueshëm për gjithnjë më shumë pasagjer. Ndërkohë, lajmi i mirë vjen edhe nga Autoriteti i Aviacionit Civil, ku bëhet me dije se po përmirësohet kapaciteti i aeroportit dhe po zgjerohet terminali, duke bërë të mundur që të ketë edhe kompani të reja që të operojnë në këtë treg. Jemi në fazën e zhvillimit të kapaciteteve në aeroport. Ekziston një plan shumë i detajuar, i pranuar nga Civil Aviation, zgjerimi i kapacitetit të aeroportit në 4 faza, e cila kulmon me akomodimin e 6.4 milion pasagjerëve në vitin 2026, më zgaboj. Kompania aerore shprehet e kënaqur në lidhje me operimin e aeroportit Nën Tereza dhe tregun shqiptar të fluturimeve, duke e konsideruar një histori suksesi.